Arestuar për korrupsion dhe shpërdorim detyre, dy zyrtarët e lartë socialist, Rovena Voda dhe Fatos Tushe, kërkojnë lirinë. Nga arrestin e shtëpi, ish zëvendës ministre e brendshme kërkon lehtësim të masës me pretendimi se nuk paraqet rrezikshmëri në prishjen e provave. Ndërsa ish kryebashkiaku i Lushnjës, nga qelia e kërkon apelit posaçëm të jetohet në gjendje të lirë pasi vuan nga disa sëmundje. Situata aktuale në Partinë Demokratike sipas Bujar Nishanit është më keq se në vitin 97. Në një intervist për ABC i thot se përgjegjës për këtë është drejt për drejt Lulzim Basha. Kreu i këshillit kombëtar të PD-s i kujton Basha se ka mandat 4 vjeçar në këtë post dhe nëse partia do të shkarkonte do të diskreditoj kryetari saj. Ndonëse ende nuk ka një konfirmim nga laboratori Gjermani, shëpoja mendon se shumëfishimi i rasteve të reja me COVID-10 ditët e fundit ka ardhur si pasoj e qarkullimit të variantit Delta në vend. Epidemiologët thonë se të infektuarit janë kryesisht mosha të reja, të pavaksinuar dhe që nuk kanë lëmë në parë në kontakt me SARS-CoV-2.